Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Përdore një për 10 dit me radhë dhe nuk do të ndini dhimbje për 5 vitet e ardhshme. Dhimbje të kockave po kthehen në një problem shëndetësor shumë i përha për ku do. Kjo ndodhe dhe pse njerëzit nuk kanë shumë ako ak për aktivitet fizik por edhe i gjatsia është të rritur dhe njërzit nuk po ushqehen mjaftueshëm. Kjo kupton se njërzit po jetojnë gjatë dhe rridimisht i përdorin muskuj dhe kockat për më shumë ko. Në përgjithsi, njërzit kërkojnë ndime në medikamenteve që të suese, por shpesh këto ilache priren të jenë të domshme për stomakun dhe për mëlqin dhe të kenë efektet të tjera ansore. Nga ana tjetër, na janë dhënë shumë burime të rëndësishme, kundër dhimbjeve të cilat nuk dëmtojnë organet e tjera. Dhe këtu do të mëzdoni për një trajtim shumë të fuqishëm, kundër dhimbjeve të kyqeve që bazohet në përdorimin e kripës dhe vaj të ullirit. Vaj ullirit është një produkt i pasur me polifenol që shërbejnë si antioksidant. Në momentin që këllëng bje në kontakt me organismin, arrin të gadarsoj plake në qelisave. Kjo do të tho që dhimbjes i duhet më shumë ko për të shfaqër. Trajtimi me vaju liri dhe krip deti ofron shumë përfitimet të mira për organismin. Kripa e detit përmban magnez i cili forcon nindet. Mineralet e tjera të kripa janë shumë të mira për sistemin imunitar dhe për shërimin e kockave dhe muskujve. Sikur të mos mjafton të kjo, kripa e detit përmirëson qarkullimin e gjaku dhe eliminon sasin e te për të sodiumit në gjak duke ullur tensionin e ti. Kura me vaj dhe krip për dimbe në kockave. Për bërësit janë një got me uj. 20 luk gjele vaj u liri, 10 luk gjele me krip deti. Si filim shtoni vaj në u liri dhe krip në uj dhe përzini së bashku. Masën e përftuar vendosën i për të masajuar zonën e prekur nga dhimbja për të pak 3 minuta. Masajë i filestar duhet të zjas 3 minuta dhe duhet të arrini që të masajoni zonën e prekur për 10 ose 20 minuta. Kjo kur duhet të aplikuar në lukur për 10 dit me radhë. Rezultate do të jenë të shpejta dhe afa gjatë. Do të shikoni që do të mund të lëviz më letë dhe dhimbja do të zbutet ndjeshëm. Në përmjet këti masajë që Liza tuaja do të ri gjallërohen, qarkullimi e gjaku do të jetë mëj mirë dhe sistemi imunitar do të jetë mëj fort. Si të shpëtoni nga dhimbje të shpinës me këtë vaj. Dhimbje të shpinës është shumë e zakonshme për një pjesë të madhe njërzish. Zakonisht nuk është serios dhe por ndo njëherë, bojt më e rëndë dhe shkakton shumë pare ati dhe probleme me ushtrimin e aktiviteteve jetësore të mundshme dhe të dobishme. Ajo ju shkaktohet kërëstisht nga qëndrimi u ulur para kompjuterit, ngritja një peshe e të tjerë. Rreth 80% e popullsis Amerikane përjetojnë tisa herë në jetën e tyre dhimbje shpine. Njërsit e moshës 35 dhe në 55 vjeqë, janë të priru ndaj këti problemi shëndetësor. Si pas ekspertëve, dhimbja e saj ndodhë kur moskvit, kockat dhe ligamentet e vendosura në shpin përnojnë së bashku në mënyrë të pakordinuar. Lajmi mirë është se ju mund të shpëtoni prej dhimbjes së shpinës pa pasur nevoj të shkoni tekniku. Recetat populore funksionojnë më së miri dhe për më tepër nuk kushtojnë shumë. Hudra është një nga përbërstit më të mire cila rekomandohet të shtohet në basën ditore grimcuar. Ajo përmban lëndu shqyese të tila si vitamina C, B6, mangan, kalcium e të tjerë. Efektet anti-inflamatore të hudrës mund të ndimojnë në reduktimin e dhimbjes në mënyrë të konsiderueshme. Vaj hudrës është perfekt për të lehtësuar dhimbjet e shpinës. Ju mund të bëni vetë në shtëpi pa shumë mundim. Ndzehni pak vaj kokosi ose susami në njën të vogël, shtoni në të djetë thelpin hudhër dhe gatuaj një desa të bëhet në gjur kafe. Largoj një nga zjarri dhe lëre një vajnë të ftohet. Më pas përdore një për të masajshuar shpinën. Pas daj bëni një dushtë ngrotë, përdore një regullisht për rezultate të mira. Nëse vua nga reumatizma, terapia e rërës është i arzda Që në lashtësi, njërzit kanë trajtuar reumatizma duke u zhytur dhe mbuluar të gjithë trupin me rërë të nëzet. Në Greqin dhe Romën e Lashtë, njërzit thoni së rëra kishtë aftësi kuruese kunder reumatizmes dhe artritit. Këto së mundje janë autoimmunitare që do të thotë se sistemi imunitar gabimisht, sulmon që lizat e vetë trupit. Terapia e rërës kundër reumatismës Si pas të dhëna, verëra e pastër ka aftësi të jash terapeutike për shkak të mineraleve që përmban. Në të gjenden, silikon sodiumi, magnezi, kaliumi, jodi, klori dhe kalciumi që përthithen nga deti. Magnezi është shumë i dobishëm për kockat, dhëmbët, zemrën, Sistemi nërvore dhe gjitho që listë të trupit. Kur trupi futet në rërë, këto minerale arrin të penetrojnë në trup duke s'ilë shumë përfitime. Përfitimet janë shumë të më dha sepse përthithja ndodhë direkt në lukur. Në rastin e magnezit, a i nuk përthithet mirë nga sistemi tretës dhe përthithja në lukur gjatë terapisë rërës është më e madhe. Terapia e rërës kombinohet me efektet mirë bërse të nëzetësis dhe këtyre mineraleve. Rëra duhet të jetë nëzet, por jo përvëlluese. Në temperaturën e dur, rëra që liron në mënyrë graduale, duke mundësuar hapin e poreve dhe përthitin e mineraleve. Një terapi normale e rërës kundë rëumatismës duhet të zjasë nga 20 dhe 20 minuta ekspertët që mbështesin. Këtë loj terapie thonë se rëra për ndjeshëm simptomat e reumatismës. Ajo ndimon kundër frakturave, përshpejton shërimin e kockave. Zbut infekcionin e lëkurës dhe alergjit dhe lehtëson simptomat e osteoporozës. Ka të tjerë që mendojnë se terapia e rërës mund të kete efekt dhe kundër stresit dhe ndimonë në pastrimin e gjakut. Terapi të rërës duhen ndjekur në përmjet këshilës së mjekut, ato nuk duhen bërë në pikën e djelit kur vapa e shumë e madhe dhe e padurueshme. Këto terapi nuk janë të përshtachme për njërësi që voajnë nga së mundit e zemrës apo tensionet e gjakut, si të përdoni gjengefilin kundër dhimbjeve të reumatismës. Miliona njërës në botë voajnë nga së mundit e osteoartritit që shkakton dhimbje dhe vërstirësi në lëvizje. Ndonë se nuk ka një kur për këtë së mundje, pacientët mund të shfrytëzojnë shumë trajtime naturale, të cilat ofrojnë që të stim të përkoshëm. Gjëngje përdore gjërstisht për të zbutur dhimbje të artritit, reumatizmës dhe ato muskulare. Konsumimi regu të gjëngje fili të zbutu dhimbjen, që shkakton dhimbje vërstirësi në lëvizje dhe që të sonë, mos e lënduar nga së mundja. Si përgatitet kompresat për gjengje fili. Kjo kompres funksionon kundër dhimbjeve të artriti dhe aromatizmës, por nuk duhet vendosën në plak të hapur. Ju duhen disa copat të gjengje filit, 4 thelpin hudhër, 2 luk gjellë me krip, garza, letër plastike dhe fashën gjitëse. Shtypinit copat e gjengjefilit bashk me hudrat me shtypse në hudrave. Gjatë procesit, hidhini nga pak krip her pasere. Veshdoni me shtypin e gjengjefilit, hudrës dhe kripës dhe i sa të shkërmojshën plotësisht. Masën e përftuar, hidhini në një garstë të cilën duhet a palosni në mënyrë të atil sa të formoni një zarf. Më pas, vendose një zonën e dhimbjes, dhe mbështideni me letër plastike në mënyrë që të shmangë një rjedhjen. Si përsaj, vendos një një fash dhe më pas shtrëngojni me njitës. Kompresën, një përdorim shëm mund të amba një rrethë gjashtorë. Nëse do një të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Faleminderit që e patë video në tonë, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.